Klasikja e futbollit shqiptar Vllaznia Tirana nesër në Loro Polici. Kastrati, si është situata në kuadër? Përshëndetje, situata është shumë e mirë. Jemi gati për ndeshjen e radhës edhe gjithë ekipi e kemi studiu mirë kundërshtarin, kështu që pritet të jetë nesër një ndeshje shumë e mirë. Keni pasur probleme me palët gjatë kësaj jave, ka disa serioze për ju? Jo, kemi kalu gjithë dhe jemi gati si që thashë edhe njëherë gjithë ekipi për ndeshjen nesër. Këtari Vllaznia u dalë në bashkë, kur ju munguat. Ishte një ndërlesje përkohshme për të rikthyer se fitore Vllaznia? Po, besoj që ishte vetëm një ndeshje që nuk u përfumu mirë, por e kemi analizu mirë ndeshjen me Ballçin edhe besoj se nuk do t'i bojmë njëjtat gabime që i kemi bo atë ndeshje, kështu që nesër shpresoj t'i lojmë 3 pikë në Shkodër. Kastrati Tirana vjen me një trajner të ri të ndeshje, si është për ju dhe sa vështirë të tjetë? E njohim Tiranën sepse kemi luajtur ato 2 ndeshje me Tiranën, kështu që i kemi përcjellë ndeshjet tjera që kanë bo. Besoj që nuk kam ndryshuar shumë sistemin e lojës, po jemi të gatshëm për çdo lloj formacioni që luajmë, kështu që kryesorja është të përgatisim ne ekipin, ndeshjen edhe siç thashë edhe një herë besoj se nesër 3 pikë do i lojmë në Shkodër edhe do vazhdojmë për synimin tonë. Kastrati një ndeshje radhës, por përgjithës e vërtetit se po trumbetohet maksimalisht në opinion, ka një entuziazëm, optimizëm, që me Vllaznia i ka kushtuar një rëndësi veçantë publicitetit, ka marrë rëndësinë në një finale. Sa ndikon tek skuadra kjo atmosferë? Nuk ndikon shumë, se kështu ishte edhe ndeshja me Elbasanin. Njësoj edhe pse ishte 107 vjetori i klubit, kështu që okej, mundet me qenë e veçantë për tifozat, po për neve nuk do ndryshon asnjë gjë, siç thash edhe një herë, i kisha lutur edhe tifozat shkodran që të vinë nesër me një numër sa më të madh në stadion edhe që janë një mbështetje shumë e madhe për neve. Kështu që thash edhe një herë për neve lojtarëve vetëm një ndeshje radhës edhe nuk do ndikohemi shumë prej tifozave dhe prej anës të media, asnjë gjë tjetër. Kastrati, pse skuadra ndonjëherë psikologikisht gjen vështirësi në ekipeve që luftojnë për mbjetjes gjatë këtij sezoni, që në letër duhet të fitohen? Po ky është futbolli, që nuk luhet vetëm letër, kështu që siç bojnë edhe ekipet tjera gabime, kur e kthejmë kohën mundemi me pa dhe Dinamo nuk ka fituar asnjë ndeshje me Bylysin, kështu që është pritë se do bëjmë një gabim. Por besoj se do ndalemi te Bylysi edhe nesër, si thash edhe një herë, do i marrim 3 pikë edhe do vazhdojmë për synimin tonë. Ka ardhur Kastrati në 100% që u pormës e tij aty ku ndoshta edhe ju vetë prisni. Me thonë drejtën, inshallah na ecë kështu si na ka ecë deri tash. Jemi të bënë një performancë shumë të mirë gjithë ekipi. Pastaj unë mundohem, siç kam thonë gjithmonë, çdo ndeshje me dhon maksimumin, po e ndi veten shumë mirë, por me rëndësi me fitu ekipi edhe kjo është kryesorja. Mi gol ndaj Tiranës nesër, nga Kastrati do të ishte në objektivin e tij? Synimi jam është jo vetëm ndaj Tiranës, ndaj çdo kundërshtarit me bo gol, po inshallah nesër fitojmë edhe s'ka rëndësi kush ka me bo gol. Faleminderit.